përcosmëria e një shoqërie nis nga familia e ngritur nga bashkëshortët. Nisur nga kjo, edhe edukimi duhet filluar nga përthama e shoqërisë njerëzore, familia. Sa më shumë respekt të tregojnë pjesëtarët e familjes ndaj të drejtave dhe detyrave të njëri tjetrit, aq edhe më e shëndosh është shoqëria. Ndryshe është e kot t'i kërkosh në shoqëri dhe mshurin dhe respektin e humbur në familje. Shoqëria moderne shqiptare po përballet me ndryshime të vazhdueshme në marrëdhëniet e njerëzit me familjen dhe shoqërinë. Mungesa e stabilitetit brenda familjes, e cila reflektohet dukshëm në kaotizmin e jetës sociale me të cilën po përballet shoqëria shqiptare sot, sjell në vëmendje edukimin e fëmijëve. Cilat janë disa nga problemet dhe mangësitë në familjet shqiptare sa i përket edukimit të fëmijëve? Duke qenë se Shqipëria del nga një tranzicion i gjatë i cili ka vazhduar prej vitesh në sistemin postkomunist, i cili ndryshon shumë për nga të gjitha aspektet, qoftë social-kulturore, qoftë edhe psikologjike. Sistemi postkomunist që një tranzicion i vështirë për shqiptarët, ndryshe nga shtetet e tjera të lindjes, ku ndryshe nga edhe se Shqipëritej zgjati më shumë se që duhej, dhe krijoi probleme, sidomos për klasë midis brezash, brezit i cili ishte rritur dhe edukuar në një sistem komunist dhe brezit të ri i cili po rritej në një tranzicion të vështirë që kaloi vendi ynë. Prindrit i përkushtojnë më shumë punës dhe harrojnë që fëmijët kanë nevojë për përkushtimin e tyre. Fëmia është pasqyrë e prindrit dhe është shëmbulli i prindit, pra fëmia bën, vepron, funksionon si pas prindrit, si pas shëmbullit që merë nga prindrit. Prindrit shqiptarë bënë shumë gabime, pa i fajsuar, sepse prindrimi është shumë i vështirë, por bënë shumë gabime në kohën që i kushtojnë fëmijëve të tyre. Çështja e përgatitjes së brezave për të bartur peshën e kohës në të cilën do të jetojnë, është një nga përgjegjësitë më të mëdha të prindërve dhe të shoqërisë si një organizëm i gjallë. Një shoqëri e shëndosh fillon me familjen e shëndosh, dhe familja e shëndosh fillon të ndërtohet me fëmijët e edukuar mirë. Edukimi i tyre fillon që foshnje, vazhdon në fazën e shkollimit dhe në atë të pjekurisë. Etapa e fëmijërisë konsiderohet si më e rëndësishmja dhe vendimtarja për formimin dhe zhvillimin e personalitetit të njeriut. Fëmijët janë ardhmja e shoqërisë. Në këtë kontekst, sa rëndësi ka edukimi i tyre? Në Shqipëri më vjen keq ta pranoj, po është një kaos i vlerave. Fëmijët kanë marrë për shembull antivlerat dhe vlerat janë shumë pak të dukshme. Prindrit nuk arrin t'ia transmetojnë fëmijëve të tyre vlerat njerëzore. Ato janë më shumë të fokusuar ndaj internetit, ndaj lojrave, ndaj filmeve dhe marrin shembujt më të këqijnë të tyre. Dhe prindrit, duke mos qenë pranë fëmijëve të tyre, i lejnë që të marrin ato shembuj. Nëse prindri nuk monitoron fëmijën e tij, mund të ketë pasoja të tilla. Duhet të jetë shumë pranë fëmijës, duhet t'i shpjegoj shembullin e mirë, shembullin e keq, që fëmija sigurisht të zgjidhë më të mirën. Dihet që edukimi dhe formimi i parë i çdo njeriu, çdo fëmijë merret në familje, duke qenë se familja është shkolla e parë e çdo fëmijë, është shkolla e parë e çdo njeriu dhe bazat e edukimit dhe formimit të tij, qoftë nga ana e identitetit, qoftë nga ana e psikologjisë së fëmijës, bazat i merr në familje. Po që në të bazat të shëndosha, edukimi i më pastaj i fëmijës në shkollë dhe në shoqëri do të jetë më i plotësuar, ndryshe në një familje ku ka probleme, këto probleme do të rrënjosen në psikologjinë e fëmijës dhe nuk do të plotësohet edukimi i tij vetëm nëpërmjet shkollimit dhe edukimit që merr në jashtë ambientit familjar, në ambientet sociale dhe ato edukative dhe arsimore. Për edukimin dhe formimin e drejtë të fëmijëve në familje,
Faktor shumë i rëndësishëm është krijimi i marrëdhënieve të drejta e të sinqerta midis dy prindërve. Në një familje ku nuk ekzistojnë marrëdhëniet e mira dhe nuk ka harmoni mes prindërve, ku ka grindje të shpeshta e përdoren fjalë fyese, për rjedhoi do të kemi mungesë edukate tek fëmijët, sepse ndër faktorët e shumtë që ndikojnë në formimin e fëmijëve, ai i prindërve mbetet gjithnjë i pari dhe më i rëndësishmi. Si ndikon tek fëmijët gjendja në familje, qoftë kjo situatë tensioni apo qoftë një situatë e lumtur? Fëmia është si ujvara. Juve prindrit mund të bëjnë debat edhe pas derës, dhe fëmija nuk mund të shofi asgjë, po kur vjen ai merr këtë valën e emocionit prindit, e transmeton, ai arrin ta lexojë, arrin ta ndjejë. Fëmija arrin ta ndjejë kur prindrit janë të lumtur, të gëzuar, janë të hidhëruar, janë të nervikosur, janë të mërzitur. Pra fëmijët kanë një aftësi për ta përjetuar gjendjen e prindit, edhe pse nuk mund ta shofi skenën ose një situatë me sytë e tij. Ka prindër që rëndësinë e edukimit e kanë kuptuar një lloj si rëndësinë e mirëqenies. Por ka edhe prindër që e kanë lënë pas dore këtë çështje dhe nuk i kushtojnë vëmendjen e duhur, me pretekstin se nuk kanë kohë. Ka prindër që e egzagjerojnë me lirinë, ka prindër që e egzagjerojnë me rregullat, janë shumë strikt. Duhet treguar shumë kujdes, duhet të jemi të balancuar me fëmijët, qoftë në rregulla, qoftë në liri. Duhet të sa më shumë kohë të kemi të shpenzojmë me fëmijët. Sa më shumë mundësi për t'i nxjerrë, sa më shumë mundësi për t'i treguar prallla, sa më shumë mundësi për t'i edukuar. Sado mund të jenë në marrëdhënie shkolle, kopshti, prindi është ai që jep mesazhet kryesore në jetë për çdo fëmijë. Sa dhe si kujdesin ju për fëmijët tuaj? Përpiqemi që vazhdimisht kujdesi të jetë edhe kur jemi prezente edhe kur nuk jemi prezente. Atë kohën që kam me fëmijët pastaj të përkushtojmë në mënyrë shumë cilësore, po themi. Përpiqemi që momentin që unë jam me fëmijët merrem shumë me anën edukative të tyre, qoftë ajo ana shpirtërore, morale, motivimi i fëmijëve, atashimi që ato duhet normalisht ta përjetojnë dhe ta kenë. Përpiqemi shumë të kushtojmë pak rëndësi asaj dashurisë dhe lidhjes me librin. Themi që deri diku ja kemi arritur edhe në këtë aspekt, edhe pse fëmijët, si shumë fëmijë sot, janë shumë të lidhur mbas tyre lërave elektronike, dhe sidomos ky i vogël është ekzemplar në këtë aspekt, duke pasur atë, po themi, lidhjen fetare mes anën shpirtërore që Islami e komunikon ndonjëherë edhe pa folur fare me fëmijët në mënyrë drejt për drejt. Mjafton që ai të shikon ty si shembull, që ti vjen dhe ke një rutinë, po themi, të veçantë lidhje me këtë raport, raportin me Zotin. Ne përpiqem që vazhdimisht të vëj detyra, domethënë ato e dinë që në fund ditës, si djali, po themi, si vajza, po edhe ky i vogël kanë një, duhet ta kenë një farë angazhimi që ose unë ose bashkëshorti i pyesim, a e mësut për sot pjesën që kishit juve, apo a lexuat ndonjë atë historinë e radhës? Domethënë që ato mos ta humbasin kontaktin vazhdimisht me librin dhe vazhdimisht me atë frymën e edukatës islame. Çdo fëmijë lind me natyrë të pastër, si një letër e bardhë ku nuk është shkruar asgjë më parë. Jan prindrit ata që do të shkruajnë mbi ta. Në arsimin dhe edukimin e fëmijëve, familja është mjedisi, vatra dhe shkolla e parë. Fëmija ka nevoja bazike si ushqimi, veshmbathja, vendbanimi, argëtimi, shkollimi, gjumi, liria, por gjithashtu ka dhe nevoja shpirtërore si besimi, dashuria, vlerësimi, e të tjera. Pothuaj se të gjitha nevojat bazike plotësohen, diku më shumë e diku më pak, ndërsa nevojat shpirtërore janë vendimtare në formimin e karakterit njerëzor. Sa e rëndësishme është edukimi fetar i fëmijës? A duhet ta mësojmë fenë dhe besimin e fëmijëve dhe si mund ta bëjmë këtë? Familjet tona dhe prindërit shqiptar i kushtojnë shumë rëndësi arsimimit me nivel dhe cilësi të fëmijës të tyre, duke e quar dhe në kurse jashtë shkollës, për t'i edukuar dhe në formimet të ndryshme, jo vetëm zyrtare shkollore, po edhe
përsa i përket përgatitjes dhe mësimit të gjuhëve të huaja, mësimit dhe edukimit për sportet të ndryshme, por harrojnë edukimin shpirtëror i cili është shumë i rëndësishëm. Edukimin shpirtëror merret vetëm nëpërmjet besimit, dhe besimi, sipas gjitha studimeve sociologjike, del se ndikon jashtëzakonisht në formimin psikosociologjik të fëmijës në të ardhmen, duke bërë që të jetë i kompletuar jo vetëm me shkencat të cilat i kanë në shkollë, por të jetë i kompletuar edhe me pushimin shpirtëror, i cili është aq i domosdoshëm për çdo njeri. Feja predikon vetëm gjëra pozitive. Në çdo fe tregojnë vlera, tregojnë se si duhet të kesh marrëdhënie shumë të mira, se si duhet të jesh ti, duhet të kesh ti një marrëdhënie të mirë me Zotin, të bën të ndihesh mirë. Dhe kjo është shumë e mirë për çdo njeri kur ty të ofrojnë gjëra pozitive për të qenë një qytetar i mirë, për të pasur një jetë shpirtërore shumë të mirë. Pse jo mos t'ja mësojmë fëmijëve këtë? Kur ajo i jep një rrugë pozitive fëmijës për të ardhmen. Mënyra se si janë të ndryshme, nëpërmjet tregimeve të ndryshme, kur është i vogël duhet i tregojnë një histori të ndryshme, sigurisht për moshën e vet, duke përfshirë edhe fen përkatëse. Me të rriturit pastaj duhet një qikë më shumë kujdes, sepse janë gjithmonë në shumë pikë pyetje dhe bëjnë më shumë pyetje. Por mënyrat në qofse edhe ti e beson këtë pjesën, e gjenë mënyrën shumë mirë. Fëmit ta bëjnë shumë të letë këtë pjesën për të marrë informacion. Besoj se është shumë rëndësishme që fëmijës, si pas botë kuptimit ti përmandë dhe Zoti dhe ti kultivohet mirësia që përmandë besimit e Zoti dhe feja e cila e zbritjej. Kjo mendoj se ndikon shumë mirë të këfmija, dhe si shnit kemi të dhënat sot dhe statistikat që të regojnë që në memorizimin e fëmijës, ato që memorizon, në klasim deri në moshën 10 apo 12 vjeç, ato mbesin të kaji për gjithë jetë. Rëndësia e saj është e jashtëzakonshme, sepse çdo prind, por edhe çdo shoqëri dëshiron që të nxjerrë në shoqëri dhe në jetë njerëz të cilët janë të kultivuar drejt mirës. Për një musliman, mënyra më e mirë e edukimit të fëmijëve është t'u jap atyre edukatën dhe moralin islam, atë që ka mësuar prej profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të. Si trajtonte dhe si sillej profeti Muhammed me fëmijët? Profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të, silli në një mënyrë të jashtëzakonshme dhe shumë të këndshme me fëmijët. Dhe është ajo shpreha që unë doja ta theksoja që fëmijëve do t'i japim shumë dashuri, jo që ato të na e kthejnë njëve një ditë, por që ato kur të bëhen prindër një ditë sillen me dashuri për fëmijët e tyre. Dhe profeti Muhammed gjithmonë sa herë për shembull vinte vajza e tij Fatimia, ai çohej në këmbë, e puthte vajzën e tij në ballë dhe i thoshte ulu ku të dëshirosh ti. Gjithmonë ka transmetime të vërteta që ai ishte duke mbajtur ligjërat, dhe kur dy nipërat e tij Hasani dhe Hyseini vinin, ai zbriste ndërprerte ligjëratën, i puthte dhe i përqafonte ato dhe pastaj i hipte dhe vazhdonte ligjëratën. Sjellja e tij pra me fëmijët dhe me nipërat dhe mbesët ishte e jashtëzakonshme. Pra në të gjitha dimensionet ne duhet të sillemi profeti i parë, por pastaj gjithë ato që e ndjekin, sa më me dashuri, sa më këndshëm, sa më mirë dhe me një sjellje e cila tek ato do të kultivojë dashurinë dhe mëshirin dhe atë që është njerëzore dhe qytetare. Nëse ne do të ishim në sjelljet tona siç ishte Muhamedi alayhis salam me fëmijët, ne do të ishim edukatorët më të përsosur në botë. Muhamedi alayhis salam karakterizohej nga fakti që vazhdimisht përcilte mëshirë, dashuri dhe ua bënte me dije fëmijëve faktin që ai donte ato, ai respektonte dhe i vlerësonte fëmijët. Dhe gjëja më e rëndësishme për një fëmijë është ta kuptojë se ai është i vlerësuar. Ne mund të shohim sot dhe vëmë re kudo që fëmijët në fakt nëse kanë shenja agresiviteti, nervozizmi apo sjellje jo të hijshme që ne për një themi çfarë kanë ato në fakt i bëjnë to sepse është vetë nevoja e tyre që kërkojnë vëmendje. Profeti Muhammed i trajtonte fëmijët me seriozitet. Kur ata i vinin pranë, ai u drejtoi me mirësjellje, sikur të ishin të rritur. Pastaj e merrte dikën mbi shpinë, dikën në prehër dhe duke i trajtuar barazisht i lindet të largoheshin të gjithë të kënaqur. Nësi jepte fjalën një fëmije për t'i dhënë diçka në një ditë dhe orë të caktuar, pa tjetër do t'a qonte në vënd fjalën, si kur kish bërë marveshje me një të rritur. A i thoshte se edukimi i mirë është trashgimia më e çmuar që u lihet fëmijëve.
përmes fëmijëve, Allahu u jep gëzim zemrave të njerëzve, duke i kthyer ato në stoli për syrin dhe ushqim për zemrën. Edukimi sa më efikas i fëmijëve bëhet hap pas hapi. Fëmia duhet të dijë ato gjëra që janë të domosdoshme për t'i ditur, dhe nuk duhet t'i mësoj ato gjëra që nuk është mirë që ai t'i di. Ai duhet të mësohet dhe edukohet në mënyrë të shkallëzuar, sipas moshës. Edukimi fetar merret vetëm në familje apo edhe në institucione të tjera? Edhe në çmas duhet të jepet ky edukim fetar fëmijëve? Po, edukimi fetar ka mundësi të merret në të tre kolonat morale të shoqërisë, siç thua. Para është familja, e dyta është institucionet fetare dhe institucionet arsimore. Ajo që është më prezente dhe më e shpejtë, do të thoja, sepse një fëmijë rritet në gjirin familjar, është familja, e cila kur është besimtare, në gjirin familjar, nëse ky besim është shumë i pastër, siç kërkohet dhe siç është i spritur nga i Madhi Zot, Mëshirosi i Madh, duhet patjetër të kultivohet tek fëmia. Por nuk duhet mbesi i vetëm, institucionet fetare duhet bëjnë punën e tyre, dhe kolona e tretë që është shkolla, që në fakt themeli i saj fëmijët shkojnë për të marrë arsimin laik, por nuk do të ishte diçka dhe nuk mendoj se do të jetë shumë e vonuar, sepse disa vende perëndimore e kanë që mësimin fetar e kanë në shkolla. Duke qenë edhe po themi e fushës psikologjisë, por nga profesioni, e di mirë që nuk mjafton vetëm familja. Pavarësisht se fëmia aty merr atë modelin fillestar dhe që është më i konsoliduar që do ta shoqërojë për gjithë jetën, po kur kalon ajo mosha 6-7 vjeçare dhe ai përballet pastaj me rrethet sociale, me shkollën, shikon shumë, përplaset me ato minikulturat, ajo figura sublime, po themi, familjes nuk është më aq e pacënueshme. Kështu që duke ditur që shoqëria do ketë një rol aq të rëndësishëm, unë jam përpjekur, po themi, dhe mendoj që kemi gjetur alternativa. Vela vjen, djali është në medresen në Tiranës, duke ditur që aty ai në mënyrën më të mirë do ketë arsimimin e dur, por do ketë edhe disa norma dhe morale të cilat do t'i përcillen në mënyrë të vazhdueshme. Që fëmijët të rriten në mënyrë të përsosur, është kusht që dhe mjedisi ku ata rriten dhe edukohen të jetë po i tillë. Në krye të elementeve të mjedisit vjen familja, pastaj shkolla, shokët dhe miqt, dhe e katërta, rrethi shoqëror i mësimit dhe studimeve. Në jetën shoqërore mund të përmendim edhe dyqanin e rroba qepsit, punishten e marangozit, qendrën e pastrimit të rrobave dhe sektor të tjerë të shërbimeve. Po qëse prindi nuk bën një vlerësim të mirë të këtij mjedisi, infektimi i fëmijës një ditë bëhet i pashmangshëm. Po qëse mjedisi është i prishur, edhe fëmia një ditë do të prishet. Ushqimi i fëmijës me gjëra halal, të fituara me të drejtë dhe në mënyrë legjitime, duke filluar që në barkun e nënës, ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Në familjen tuaj, kush i kushton më shumë rëndësi edukimit të fëmijëve ju apo bashkëshortit juaj? Shikoj, normalisht nëna është gjithmonë më e afruar me fëmijën, pavarësisht angazhimeve që mund të kesh. Natyrshëm prapë edhe fëmia e kërkon më tepër mikën nëna, atë ngrohtësinë, afrimitetin, marrëdhënien, gjitha raportet, nevojat që mund të ketë. Duke qenë se bashkëshorti është për orë shumë më të gjata jashtë shtëpisë për shkak të punës që e ka të tillë, përpiqemi dhe koordinohemi me njëri tjetrin që ajo që survejon më tepër angazhimet e fëmijëve dhe mbarvajtjen e tyre, po themi si nga ana edukative, si nga ana arsimore, si nga ana shëndetësore, jam unë ajo që jam më në kontakt me to gjithmonë. Lidhja e fëmijëve me besimin realizohet natyrshëm. Duke i marrë me vete në xhami, duke u falur bashkë me të rriturit, atyre do të ushtohet interesi për të jetuar besimin dhe fenë. Është detyre prindit që të bëj të dashur fëmijëve xhamin, oborin dhe lulishten e saj. Prandaj xhamia duhet të jetë një kënd i bukur i lagjes, edhe shtëpia një faltore në mënyrë që fëmia të ndodhet përballë me shenja që i kujtojnë Allahun, të ndjejë jetën brenda një atmosfere hyjnore dhe me vullnete ndërgjegje të lirë, të përcaktoj vetë rrugën e tij e të ecë në të. Sa ndjenë sot familjet shqiptare mungesën e edukatës fetare në familje, në shkollë, apo kudo? Besoj se sot po ndjehet më shumë se kur, sepse sot fëmijët nuk kanë një referencë. Sot edhe roli i prindrit fatkeqësisht sa vjen edhe nuk po e ka atë rëndësim që ka pasur më përpara dhe që në fakt duhet të ketë. Për këtë arsye roli i fesë duhet të jetë më i fortë.
edhe në aspektin familjar, edhe në aspektin arsimor. Edhe institucionet fetare do të jenë më afër njerëzve për t'ia përcjellë atë formën që duhet. Duke qenë se zyrtarisht mungon lënda e besimit në shkollat publike të vendit tonë dhe familjet nuk kanë trashëguar një kulturë të besimit, kjo ndihet goxha. Nëse në shkollat e vendit tonë do të merret shembull edukimi i shkollës të shumicës të vendeve të perëndimit ku lënda e besimit qoftë edhe me zgjedhje, do të jetë pranishëm në shkollat shqiptare. Besoj që familjet shqiptare do të kenë mundësi për t'i dhënë edhe ushqimin shpirtëror, qoftë edhe me zgjedhje nëpërmjet lëndës së besimit në shkollat publike. Studimet e fundit kanë treguar që në shkollat ku lënda e besimit apo mësimet fetare janë dhe ekzistojnë krahas atyre shkencërve sociale, siç janë medreset për shkak të shkollave të tjera fetare, studimet kanë treguar që problemet sociale dhe problemet familjare të këtyre nxënësve janë në minimum krahasuar me shkollat e tjera më të mira të vendit. Kjo për shkak të pranisë së lëndëve të besimit, për lëndëve fetare në këto shkolla, të cilët i japin një edukim të veçantë fëmijës. Shoqëria njerëzore kërkon breza të pastë, si frytet e krijimit të familjes. Dhe ne, pashmangshmërisht, jemi përgjegjës për edukimin e këtyre brezave.